Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi tha se procesi dialogut me Serbinë duhet të përfundojë me njohje reciproke. Në një konferencë për media pas takimit me emisarin special të Bashkimit Evropian për dialogun me Serbinë, Miroslav Lajçak, kreu i vendit tha se ka njoftuar diplomatin slovak për reformat dhe progresin arritur në Kosovë. Tha se Kosova ka një të ardhme evropiane, për çka ka falëndëruar të gjitha shtetet që e ka njohur deri më tash vendin ton. Çdo përpjekje që qon drejt normalizimit të plotë marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë, që në kupton edhe paqe dhe stabilitet në Ballkan perëndimor, është e mirë se ardhur. Unë dua të besoj që do të kemi veprime konkrete dhe do të bipruese për dy vendet dhe popujt tanë nga ky angazhim. Ja theksoj Bashkimi Evropian, thashë edhe zoti Lajçak, është vonuar në raport me procesin e liberalizimit të vizave me Kosovën, është vonuar shumë. Dhe duhet lëviz më shpejt. Ky proces duhet fillon me liberalizimin e vizave, ndërsa duhet të përmbyllet në fund të këtij procesi sa më shpejt që është e mundur, jonë një proces të pafund me njohjen reciproke me shtetet e Kosovës dhe Serbisë. Duke folur rreth takimit në Washington, presidenti Thaçi konfirmoi pjesëmarrjen e palës kosovare në shtëpinë e bardhë më 27 qershor. Natyrisht se Kosova do jetë me datën 27 qershor në shtëpinë e bardhë, ne besojmë plotësisht në angazhimet e sinqerta dhe shumë të vendosura të administratës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, por në fund të fundit për ne është më rëndësi jetike dhe besoj që edhe do të ndodhë që edhe SBA-t dhe Bashkimi Evropian do të kenë një koordinim të suksesshëm si partner strategjik për Kosovën, për Serbinë, për Ballkanin Perëndimor, për të ardhmen euroatlantike të tërë rajonit si tërësi. I dërguari special i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak tha se do të vazhdoj komunikimin edhe me liderët në Kosovë, por edhe në Serbi. Ai tha se presin që dialogu ndërmjet Kosovës dhe Serbisë të rifiloj shumë shpejt. I'm expected to bring this process that started in 2011 to its successful conclusion, and that's exactly what I want to do. Pritet që unë ta mbyll këtë proces që ka nisur në vitin 2011 me një konkluzion të suksesshëm, dhe pikrisht kjo është ajo që dua të bëj. Dhe takimi me presidentin Thaçi ishte shumë konstruktiv dhe i dobishëm, lidhur me planet, me idejt, afatet dhe metodologjinë. Ne do të vazhdojmë komunikimin edhe me liderët e tjerë, me kryeministrin, kryetarin e kuvendit, liderët e partive politike, dhe pas kësaj do të vazhdoj vizitën time në Beograd për të folur edhe me liderët atje lidhur me dialogun, dhe ne presim që dialogu të filloj shpejt. Lajçak ka komentuar edhe takimin që pritet të mbahet më 27 qershor në Washington, duke thënë se gjithçka që është arritur në dialog është rezultat i punës së përbashkët dhe të ngushtë mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian. Nuk e di sot a do të marr pjesë në takimin në Washington. Gjithçka që është arritur në dialog është rezultati punës së përbashkët dhe të ngushtë mes SBA-s dhe BE-s. Dhe pikrisht është kjo ambicie që të vazhdojmë në mënyrën e re dhe presim bashkëpunim shumë të ngushtë me SBA-n. Lajçak u takua më pas edhe me kryeparlamentarën Osmani dhe kryeministrin Hoti.